Mesazhe hyjnore. Engjëjt e mirë, pjesa e dytë. Me sa kemi thënë, mendoj se kemi mbledhur mjaft material nga shkrimi i shenjtë në lidhje me temën tonë. Ndaj, është momenti ta trajtojmë këtë çështje në mënyrë më të qartë. Nëse dikush na pyet, pas këtyre që tham, se çfarë janë engjëjt, si do të përgjigjeshim? Janë njësoj si ne, janë më të përsosur apo qëndrojnë më poshtë se sa ne? Cila është natyra e tyre? Gjëja e parë thelbësore që dim për engjëjt është se nuk kanë trup material sikurse ne. Janë frymëra. Në lidhje me këtë, vargjet e shkrimit të shenjtë i përshkruajnë engjëjt si frymëra drite që rrezatojnë shkëlqim hyjnor. Janë të pa trup, jo lëndor, që një shpirtërore më të larta dhe më të përsosura se njeriu. Por cila është natyra e tyre? Saktësisht, nuk e dim. Nuk na është lejuar të njohim më tepër se kaq. Nga ana tjetër, një kërkesë e tillë për të mësuar se cila është esenca e engjëjve del të rësisht e paarsyeshme. Ne nuk jemi në dieni as të esencës së qenieve materiale që prekim, apo që shqisa tona perceptojnë. Po huam se engjëjt nuk kanë trup. Ndoshta dikush mund të pyes si shfaqen ata në shkrimin e shenjtë me forma të ndryshme, madje njerëzore. Derisa engjëjt janë frymëra, si mund të kenë një pamje të tillë? Edhe në kish i shikojmë të pikturohen me rroba meshe, kra e të tjerë. Një përgjigje të sakt për këto pyetje, na jep mjeshtri i fjalës së kishës sonë, Shën Joan Gojarti. Ai na thot se engjëjt marrin këtë formë vetëm për të komunikuar me njerëzit që të mund të njihen. Natyrisht që shfaqen me formë njerëzore. Por trupi i tyre shfaq cilësi të përmbinatyrshme, me që shfaqen dhe zhduken në mënyrë të pashpjegueshme. Në një rast tjetër, shënon se kur shkrimi i shenjtë ju referohet engjëve, duke thënë se kanë krah dhe fluturojnë, këtë e bën për të na treguar lartësinë e natyrës së tyre dhe se prej qiellit zbresin tek ne, njerëzit e përulur, dhe prej tokës fluturojnë në qiell. Sikundër tham, engjët janë qenie shpirtërore të pajisura me cilësi të mëdha. Cilat janë këto cilësi? Në radhë të parë, ata kanë logjik, liri dhe nuk i nënshtrohen kurfar dekompozimi. Janë të pavdekshëm. Le të kujtojmë rastin e lirimit të Pjetrit, kur engjëlli shfaqet në burg. Çdo gjë përreth tyre ruhet me shumë roja. Çfarë tregon ky fakt? Se engjëjt nuk janë subjekte që mund të kufizosh vendodhjen. Nuk mund të kufizohen prej mureve dhe pengesave të tjera materiale. Ata lëvizin me shumë shpejtësi. Nga një qast në tjetrin, mund të gjenden në skajet e botës. Me që janë frymra, mbita ligjet e natyrës nuk kanë fuqi. Engjëjt zotërojnë një fuqi tepër të madhe të pa konceptueshme për ne njerëzit. Në Dhjatën e Vjetër, lexojmë që një engjëll detyron mijëra luftëtar të largohen. Nuk mund të bëhen pre e së ligës. Ata e kanë mposhtur përfundimisht. Lirinë e tyre, ata e përdorin mirë, duke ju bindur vullnetit të Perëndisë. Dhe në këtë mënyrë, janë të përforcuar në virtyt. Cili është misioni i engjëve? Këtë çështje nuk mund ta njohim me hollësi, por disa gjëra në lidhje me ta i dim nga shkrimi i shenjtë. 1. Lavdërimi i Perëndisë.
Natyrisht të gjithë ju e keni dëgjuar dhe keni psalur, Shenjt, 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 Zoti Savaoth. E dini se nga e ka prejardhjen ky himn. Profeti Isaia në librin e tij përshkrua një vegim të habitshëm që pa në Jerusalem në vitin kur vdiq mbreti Osea. Pa Zotin të qëndrojë mbi një front të mrekullueshëm. Gjithçka ishte mbushur me lavdi hynore. Rreth Zotit qëndronin me admirim dhe përkushtim serafimët. Çdo njëri prej tyre kishte 6 krah. Me 2 mbulonin fytyrën, me që nuk mund të shikonin dot madhështinë pafund të lavdisë hynore. Me 2 të tjerët mbulonin këmbët e tyre për të treguar respektin dhe nderimin e thellë, ndërsa me 2 të fundit fluturonin dhe i këndonin në mënyrë panagjerike të gjithë bashkë me një harmoni hynore. Shenjt, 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 Zoti Savaoth. Qielli dhe dheu është plot me lavdin tënde. Shkëputur nga Isaia kapitulli 6, vargjet 1-3. Një harmoni të tillë mundën të dëgjonin veshët njerëzor atë natë të mrekullueshme, kur erdhi Zoti i qiellit në tokë. Siç e dim, të gjithë barinë që ishin zgjuar përmbi Betlehem panë një shumicë ushtrie qiellore, duke lavdëruar Perëndin dhe duke thënë: Lavdi Perëndis në më të lartat dhe mbi dhen paqe e mbi njerëzit mirëdashje. Ungjilli sipas Lukait, kapitulli 2, vargjet 13 dhe 14. 2. Bashkëpunojnë në veprën e shpëtimit tonë. Engjëjt na ndihmojnë, ne njerëzit, të gjendemi një ditë së bashku me ata. Me që jetojnë brenda së vërtetës, dinë të vlerësojnë dhe lavdërojnë madhështinë e Perëndisë. Me që jetojnë brenda dashurisë së Perëndisë dhe midis tyre, dëshirojnë të na ndihmojnë të shijojmë edhe ne atë që vetë ata shijojnë tani. Prandaj, ndodhe në një marrëdhënie të vazhdueshme me ne, na njofton shkrimi i shenjtë. Kujtoni vegimin e Jakovit, pa shumë engjëj të ngjiten dhe të zbresin si në një shkallë që bashkonte qiellin dhe tokën. Këtë e dëshmon kontakti i vazhdueshëm i botës ëngjëllore me tokën. Nëse do të kishim disa shqisa të tjera, se cili prej nesh do të shikonte, ja, në këtë qast, engjëllin mbrojtës, mik besnik dhe aleat të na shoqëronte, duke u përkujdesur për sigurinë e trupit dhe të shpirtit ton. Ky besim në engjëllin mbrojtës është një vërtetë e madhe, që shpesh ne e harrojmë. Por kisha jonë në fund të shërbesës së pasdarkës së vogël, ka një lutje të veçantë për engjëllin tonë mbrojtës. Dhe pothuajse në çdo shërbes, bëhet një lutje e veçantë që Perëndia të na falë praninë e engjëllit në jetën tonë. Cili mund ta kujtojë tani këtë lutje? Engjëll paqeje u dhëheqës besnik, ruajtës të shpirtrave dhe të trupave tanë. Leti lutemi Zotit. Këtë lutje të kishës mund ta mbajmë si një përfundim të temës së sotme. Në mësimin e sotëm ne u njohëm me miqt tanë të dhëmbshur, por që edhe nuk i njohim, me engjëjt. Shumë veta i quajnë lumturi të kenë lidhje me njerëz të ditur e të fuqishëm. Por sa të lumtur janë ata që kanë miq të tyre engjëjt. Le të përpiqemi të kultivojmë sa më mirë këtë miqësi. Ti mendojmë më shpesh, ti therrasim në ndihmë. Sa shumë forcë na jep mendimi se në jetën tonë nuk jemi kurr të vetëm, por miqt tanë qiellor na ndjekin gjithmonë me dhëmshuri dhe mirësi. Nuk duhet të harrojmë se që një miqësi e vërtet të qëndroj kohës, duhet të karakterizohet nga sinqeriteti reciprok dhe përkushtimi. Engjëjt janë gjithmonë besnik dhe të përkushtuar, por duhet që edhe ne t'i përgjigjemi mirësjelljes së tyre. Të përpiqemi t'u ngjasojmë në dëlirësi, në mirësi,
në bindjen e tyre të zellshme ndaj vullnetit të Perëndisë, në ndihmën që ata u japin njerëzve në nevojë. Duhet t'i duam, t'u besojmë dhe t'i dëgjojmë. Sa e mrekullueshme është të jesh miki i engjëve, të përpiqesh vazhdimisht të bëhesh i denjë për këtë miqësi. Dëgjuat emisionin Mesazhe Hyjnore. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.